dhe Ministri i Ndërtimit Zoti Arben Ametaj. Në dhjetor ishim së bashku këtu kur inauguruam bllokun e parë dhe dërzuam çelçat. Të shikoja ato apartamente, ato ditë se si u mbushnin dhe merrshin jetë, për mua ka qenë një satisfaksion shumë i madh. Tërmeti ishte kriza, ishte sfida jonë e parë e madhe. Dhe si çdo sfidë sjell me vete frikën dhe dyshimin. Dyshimin që e shoqëroi ditë pas ditës procesin e rindërtimit. M'fal për çan. Procesin e rindërtimit, përveç se qeveria dhe kryeministri jon garantoi që askush do mbetej vetëm. Ju falim të herë gjithë. Ftoj zëvendës kryeministrin dhe ministrin e rindërtimit për fjalën. Ju falim të herë. Përshëndetje gjithëve, tikzoni shtëpitë e reja. Për gjithë ata që na ndjekin, sot janë 359 familje këtu në Kavaj dhe 45 në Golem që hynë në shtëpitë e reja. Një premtim i mbajtur i kryeministrit. Nuk duhet flas gjatë, por përpara se ta mbyll, duhet t'ju kujtoj ju dhe të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Kjo është kriza e tretë që Shqipëria kalon, tërmeti, pandemia edhe gjithë konsekuencat e luftës me çmimet, me mungesat në gjithë botën, në Evropë dhe sigurisht në Shqipëri. Imaginojeni që atë ditë që ra tërmeti, atë ditë që u gjendëm në pandemi, dhe sot që gjendemi në këtë krizë, të ishim me një kryeministër dhe me një qeveri tjetër. Realisht, kryeministri i Shqipërisë, kjo qeveri ju ka premtuar ditën një të punës vetë, s'do lëm asnjë vetëm, dhe sot dua që të kujtojmë dhe të përmendim dhe të shpërndajmë atë që kemi në zemër dhe në mendje. Asnjë nga ne, asnjë nga ju nuk ngeli vetëm, sepse ky kryeministër dhe kjo qeveri u gjend çdo ditë dhe do vazhdoj të gjendet edhe në këtë krizë të re, dhe së bashku do ta kalojmë ashtu siç kaluam dy të tjera. Faleminderit, ftoj kryeministrin. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se u gjendëm. Është kënaqësi e jashtëzakonshme çdo vizit në këto zona lagje, vendbanime të reja të rindërtimit, pas kaq shumë punë të madhe të bërë me jo pak vështirësi, dhe dhënia çelësave për gjithë këto familje, për gjyshe, prinder, fmi, dhe për shumë këndër ju që me drejt ka qenë mos besus, dyshus, dhe base edhe tani që flasim, mund të ketë në një që akoma nuk e beson, që kjo është realitet dhe nuk është një ëndër. Por as kush nuk duhet këtë merak, se të gjithë ju që keni ardhur këtu, bravat i keni të sigurta. Bravat janë të lira. Bëni kujdes, mos vini nga të tjera, t'ja u blokojnë prapë. Se jeni dhe nga Kavaja ju edhe gjoku nga të rori me ato dy gishtat. Por për ne është e rëndësishme që për te shakave, ky është një program i cili ka shërbyer të gjithëve pa asnjë dallim. Pa parë majtas, pa parë djathës, duke parë vetëm drejt, duke bashkuar forcat dhe duke i bashkuar të gjithë në komunitetet e reja. Sot faktikisht këtu krijohet një zonë e dytë e një lagje e tre. Ka akoma punë për të bërë kryetari bashkisë, sepse tani më pjesa tjetër ajo me vjetërsira nuk mund të rrimë ashtu,
aty mbrapa ka mundësi për të krijuar terene sportive për motrinë, për fëmijët. Këtu ka mundësi për të krijuar një mjedis shumë më miqësor për fëmijët në gjithë këtë territor këtu, ka mundësi për të krijuar një mjedis shumë më afrus për më të moshuarit, për gjyshrit që shoqërojnë fëmijët mbas ditëve, në mënyrë që jeta e këtij komuniteti të jetë komunitare dhe jo thjesht secili në banesën e vet. Dhe pavarësisht gjithçka që ju ndan dhe ju dallon në ditën e votimit, dita e votimit është një. Ndërkohë janë 4 vjet nga një votim në tjetrin ku ne jetojmë së bashku, ku kemi sfidat përbashkëta, ku kemi hallet përbashkëta. Tërmeti ra si një fatkeqësi e madhe dhe brenda pak sekonda ishin mira e mira familje që humbën shtëpinë. Ju keni qenë ndër ta, fatkeqësisht. Dhe ju e mbani më të mirë se çfarë ankthi, çfarë pasigurie, çfarë ndjenje humbje. Dhe madje çfarë pamundësie për të pasur shpresë në ato momente. Kur u duk sikur gjithçka mori fund. Dhe kur gjithkush bënte pyetjen po si do mund të ngrihen prapë nga e para themelet e shtëpive tona të humbura. Dhe kur pak kush ose ndoshta askush mund ta besonte që jo vetëm që themelet do hapeshin nga e para dhe që shtëpi do ndërtoheshin nga e para, por që të gjithë ata që i humbën shtëpinë do të hynin në shtëpi më të mira, në shtëpi më të forta, në shtëpi më të bukura, edhe në komunitete të tilla. Unë i kam vizituar disa prej jush në banesat që ishin bërë të pabanueshme, kam qenë bashkë me kryetarin e bashkisë, bashkë me ministrin e ndërtimit, dhe i mbaj më të mirë fytyrat e atyre që na dolën përballë, krejtësisht të tronditur edhe shpresë humbur, se do të mund të riktheheshin në një streqë që ishte e tyre. E pra sot, jo vetëm që këto banesa janë reale, jo vetëm që njerëzit atje në për balkonit që ka filluar të hynë janë njerëz real, por të gjitha këto shtëpi janë tuajat, janë pronë juaja, janë me hipotekë dhe janë falas. Ju nuk keni asnjë detyrim financiar për të shlyer, sepse gjithçka është e paguar dhe e bërë gati, që ju vetëm të keni mundësin të gëzoni me njerëzit e familjes tuaj, shtëpinë tuaj tre. Vërej që sa herë ne ndodhemi në tilla momente që janë momentet më të bukura të një jete si kjo jeta ime kushtuar politikës në këtë periudhë të kohës, sepse janë momente kur njeriu ndjen që politika ja vlen dhe pa politikën nuk mund të bëhen shumë gjëra të mira që ndodhin, siç është edhe kjo gjë. Ama në ndërkohë ka plot zëra që thonë për çfarë shkoni ju atje? Këto nuk jeni bërë ju. Këto i kanë bërë tjerët, këto i kanë bërë bota, këto i kanë bërë donatorët, këto i kanë bërë paratë që ju kanë dhënë ju edhe që ju i keni vjedhur. E vërteta është që të gjitha këto shtëpi që shikoni ju dhe të gjitha të tjerat që keni parë deri më sot, qofshin banesa individuale nëpër fshatra, qofshin pallate, qofshin lagje, me përjashtim të 500 apartamenteve në Laç, janë ndërtuar 100% nga buxheti i shtetit shqiptar. Është e vërtet që ne kemi marrë një mbështetje të konsiderueshme në konferencën e donatorëve, po është po kaq e vërtet që fondet e siguruara nga donatorët
Rast parë nuk janë fonde që vinë tek ne. Janë fonde që përdoren prej tyre. Dhe donatori më i madh në atë konferencë ka qenë Bashkimi Evropian, i cili po vazhdon fazën e dytë të projektit të rindërtimit të shkollave. Ato janë paratë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që fazën e parë të rindërtimit të shkollave e kemi kryer ne me buxhetin e shtetit. Ka dhe projekte të tjera donatorëve që vazhdojnë, siç është ujësjellësi në Durrës, siç janë zonat e trashëgimisë kulturore dhe të tjera, siç është edhe projekti i apartamenteve në spital për lagjen e re të Durrësit që financohet nga Princi Kurorë e Emiratet Bashkuara, por punën e deri tanishme dhe gjithë çfarë keni parë deri tani për sa i përket banesave, si shtash e kemi bërë me financim buxhetit shtetit. Pse? Sepse donatorët kanë në radh parë njëherë nuk financojnë shtëpi. Thash për ashtu presidentin e Republikës Turqisë dhe princin e Kurorës, dy miq të shtrenjtë që u gjendën në atë moment dhe e dhanë fjalën dhe po e mbajnë fjalën, njëri e mbylli, tjetri po vazhdon. Asnjë fond tjetër nuk është dhënë për shtëpi. Të gjitha shtëpitë i ka pasur detyrë dhe i ka realizuar dhe realizuar deri në fund qeveria shqiptare. Që të jemi të qartë. Po edhe sikur të mos ishte kështu, prap nuk dhe ishte fare ky problem. Por i vetmi problem në këtë mes është që ne nuk mund t'i linim njerëzit jashtë në pritje të gjitha tyre procedurave, të gjitha asaj kohë që kërkojnë për arsye të mënyrës si kanë rregullat e tyre partnerët e huaj. Prandaj ne kemi vënë paratë nga buxheti dhe prandaj ne po i fusim njerëzit në shtëpi në një kohë rekord. Dhe dua ta theksoj këtë. Juve e keni shumë të qartë, gjithkush e ka të qartë, që një kontratë me një ndërtues privat në pronën tënde për të ndërtuar një pallat nga i cili ti si pronar do marrësh një pjesë, nga aja të zhëja merr 2 vjet. Në rastin më të mirë merr 2 vjet. Para 2 vjetësh ti kur nuk futesh në shtëpi. Duke qenë pronar i tokës, duke pas kontratën e gjitha sepse ka kohën e vet për këtë. Ndërkohë që për sa i përket rastit kur ndërton shteti për të prekur nga tërmeti, për fatë mirë gjithë ju keni ose familjar, ose fshinj, ose të njohur që janë Itali. Pyetini pak, sa vjetë kanë në Itali të prekurit nga tërmeti dhe para 10 viteve, e para 12 viteve, e para 15 viteve, që rrinë akoma në përrullota dhe presi që fëtejnë në shpi. Italia është shumë e madhe, shumë e fort, dhe nuk jemi as aqë të ndëjnë as aqë të fort, por ne jemi pikërisht se jemi pak, nuk mund të lëm askënd që të presi 10 vjetë dhe 15 vjetë për të kthyer në shtëpi. Dhe prandaj këtë e kemi bërë në kohë rekord. Unë jam shumë krenar për këtë. Dhe mos harroni që në mes na hyri pandemia, na hyri bllokimi i kantiereve, na hyri bllokimi i projekteve, i punëve, mbyllja e zyrave, mbyllja në përshpia dhe përsëri ne e vazhduam. Sot jemi të përfshirë nga një tjetër krizë. A thu se nuk na mjaftonin taksirati një tërmeti dhe taksirati tjetër i pandemisë, tani vjen dhe taksirati i krizës madhe energjetike, shoqëruar me një luftë që zhvillohet në Europë, që askujt nuk ja priste mendja që Europa në 2022-shin do bëhej një skenë e ngjashme me ato të viteve 30. Ja ku jemi, dhe sot me këtë ekonomi që është kaq e lidhur, sigurisht që preken gjithë. Preket edhe Shqipëria, që është në Europë, preket edhe Australia, që është në fund botës, dhe çmimet vinë këtu si pasoj. Me gjitha të, unë jam i bindur që dhe këtën e do ka përzejmë. Do ka përzejmë duke qëtë bashkuar për të vërtetën, dhe duke qëtë bashkuar të faktet. Jo duke krijuar fakte alternative, duke luftuar me fakte reale. Kjo është i krizë që
as nuk e kemi shpikur vet, as nuk kemi zgjedhur ta kemi, si që është dhe lufta një luft që as e kemi nisur ne, as nuk e ndalojmë dhe të ne. Ne dhe ta përbalojmë, si që përbaluam tërmetin, ja ku jemi sot. E gjithë kjo vuajtje, e gjithë kjo pritje, e gjithë kjo stres, që kaluat, sot merë fund, dhe sot ju keni një shpi, si që nuk do a kishit kur, nëse të vazhdojnë qëndrorin ato shpite e vjetra, që ishin të amortizuar dhe që u goditën letësisht. Kështu do të vi dita edhe pas kësaj krize tjetër. Do të jemi më të fortë, do jemi më mirë. Por, do duhet ti përballojmë së bashku të gjitha. Ne do vazhdojmë të mbështesim çdo familje për mos lejuar që goditja më e madhe që sjell kriza, ajo në faturën e energjisë, të godasi ekonominë e familjes suaj. Ne kemi marrë këtë zotim kur në horizont nuk ishte luftë. Ishte vetëm fillimi një krize energjetike që e kanë të gjithë. Filloi dhe lufta dhe kjo u bë dhe më problematike, sepse ato dy vende që janë futur në atë luftë për hir të agresionit rus, janë dy vende që janë nga burimet kryesore të Europës dhe më gjërë për shumë lëndë para. Janë nga burimet kryesore të Europës dhe më gjërë për energjinë, për gazin, për naftën, për inputet bujqësore dhe kështu me radhë. Dhe natyrisht kputja ati zinxhiri furnizimi sjell shumë probleme. Me gjitha të dhe sot për ju them, edhe pse vëshirësit rriten çdo ditë për të mbajtur gjithçka në këmbë, ne do vazhdojmë të paguajmë nga buxheti i shtetit diferencën e faturës energjisë çdo familje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe të gjithë duhet të jenë të vetëdijshëm për këtë, që ta kuptojnë që nëse paguajnë sot energjinë njësoj siç e paguanin para krizës, nuk do të thotë që energjia kushton po aq. Jo, kushton 3, 4, 5 fish sipas muajit. Dhe këtë pjesë tjetër e paguan qeveria përmes buxhetit shtetit natyrisht. Në mënyrë që të paktën në këtë anë pensionistët mos goditen. Pensionistët nuk kanë vetura. Invalidët nuk kanë forestrada. Janë më shumë se 500.000 njerëz që janë më në nevojë, cilët nuk ndotin mjedisin me duke djegur naftë me katër rrota. Ka një pafundësi njerëzish që shkojnë në punë me autobus, apo që lëvizin nga i qytetin tjetër me autobus. Ata nuk mund të mbajnë barën e rritjes çmimit biletës, as të faturës energjisë në shtëpi. Dhe prandaj ne do të paguajmë qindar për qindar që ata të vazhdojnë të lëvizin me autobus dhe bileta e tyre të mos kushtojë më shumë. Do të kompensojmë ne. Edhe fermerët që kanë nevojë për naftë, ndërkohë që nafta është shtrenjtuar, por që naftën e duan për të prodhuar, nuk e duan për t'i dhënë gaz furistradave. Do vazhdojmë të mbështesim ne. Por ne nuk mundet dot që në këtë luftë për bashkët, për të përballuar goditjen e krizës, të mos e ndajmë barën si shoqëri. Ata që kanë mundësi të lëvizin me vetura, me furistrada, kanë mundësi të mbajnë pak më shumë nga rkesë. Pak më shumë, jo shumë më shumë. Jo shumë më shumë. Sepse ndërkohë dhe për ata, po njësoj, fatura energjisë në shtëpi vjen pa rritje. E nëse ne do të hiqtim si shton taksat e naftës, atëherë ne s'do kishim mundësi të bënim asgjë nga këto. Dhe kjo nuk do ishte e drejtë. Si mund t'i themi ne pensionistëve, do paguani ju. Do paguani edhe ju. Se u rrit fatura energjisë, se ata që kanë vetura e kanë shpinë më të lartë. Ne nuk mund t'ja u themi do të. Ne dim që s'është e këndshme, s'është
një lajmë i mirë për ata që paguajnë më shumë për naftën, po do ta paguajnë sepse kështu ndahen përgjegjësitë. Dhe qeveria mban përgjegjësinë dhe mban edhe barrën më të madhe. Duke vendosur gjithë ato fond të pandodhur ndonjëherë për të mos lejuar që fatura energjisë të rritet për gjithë ju. Kështu që t'i gëzoni këto shtëpi. Natyrisht, energjinë e keni pa çmim të rritur, por kjo nuk do të thotë që t'i lini drita ndezur dhe natën, se secili do të bëjë përpjekje që të kursej gjithë bashku nga pak, sepse kështu ka ardhur koha dhe kështu është kjo fazë. Do t'a kalojmë dhe këtë, keni shumë besim, si që kaluam këtë që askush nuk e besonte. Ja ku jemi sot tu. Këto qindra apartamente andej dhe këtej në dy anët, flasin vetë, njerëzit që do t'i gëzojnë janë këtu, një pjesë janë futur në përshpia, shëndet në ratë parë për më të moshuarit, pa diskutim çdo të mirë për fëmijët dhe durim, punë dhe besim për ata që janë mosha midis më të moshuarve dhe fëmijëve. Ata janë ata që mbajnë edhe barën e punës dhe që ju takon ta mbajnë siç e kanë mbajtur gjyshrit kur ishin prindër dhe kur ata ishin fëmijë. Faleminderit.